dhe kthehemi me diskutimet. Mariam edhe unë që duhet t'ja ashtu, po Jesse ka shumë keq, mbaroi Jesse me Marianën, me që janë këtu te dhoma dhe i bëjmë pasta. Se që të mund Jesse. Ajo është fjala saj kundër fjalës tënde. Pse duhet Jesse? Po e di, po Jesse, pse Jesse, se Jesse. Sa ka Jesse më shumë se kjo që duhet i bëj thonë para BBG-s. Është një gjë për shef, nuk e kuptoj pse mirëni me kaq. Do BBG ti bëje para. Duon ti bëje para dhe nuk po them as lloj gjëje. Mos ndërhyj nisë. Po pse ti bëj Jesse para kësaj? Cila është arsyeja? Është arsyeja se jam te dhoma të mbarojnë dy herë unë kur jam e lumtur dikush duhet me mahu lumturi. Është vërtet asnjë nuk përpiqet me tul të lumturi. E keni personale, e keni personale me bebiqin? Është një, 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 Për zotin nuk kam ardhur me të fol. Në vërtetë? E di se jam mërzit tani me ty. Jam mërzit shumë tani me ty. Jan turp që komunikojnë atë lloj forme, që mjafton një provokim i imi për t'ju hedhur fytyrën njëra tjetrës. Ti nuk je asnjë lloj përgjegjësie. Mua në atë moment më duk domethënë sikur e gjithë gjëja që po krijonte nga një gjë e mirë që unë ja nisa për mirë dhe eskaloi në një debat idiot. Synimi im ishte që unë të nxisja babyn, të më futeje para për të parë reagimin e Jesse. Jesse u tregu shumë e zgjuar dhe u troj. Tash un po e shtroj drekën, por nuk mund të rritë pres secili të haj sipas shefit të tij, kur të mbaroj fojnë ose kur të mbaroj dushin që ta mbledh. Përpiquni ta zgjidhni midis jush këtë çështje. Po i lë një orë kohë, duke nisur që tani. Detyra ime mbaron këtu. Se ti dua më shumë. A ka Albano për të bërë këtë punë? Nuk po marr vesh asgjë, un po ta mbushim. Mos vet ç'është kjo, pse do të më mbushni? Albano duhet vesh dhe pjata të plak. Si jo, pse këtë fugë dhe vetëm fugë për ruat. Ke në lavastovilë. Tash po mamush Gloria tash pjata. S'ka sens kjo gjë. Ç'është kjo pse shtrim tavolinë është kjo? Do shtrohen vetëm këto dhe pirujnë tash me utall me ne që punojmë pastaj. Ku nga nesër do e shohim. Ai shtrohet tavolinë, pra mbush tavolinën plot dhe bën bosh. Po, patjetër. Nuk mendoj që kam treguar në asnjë moment prepotencë me asnjërin nga ju dhe duke thonë dëgjoj, i dashin se ti do të kokë drejt dhe ta thjebë zgjidhje. Ti po na vesh në emër tash. Ma prepotenca që ju tregoni. Ta marrë këtë pjatën apo ta lej fare? Për mua kjo është sulmi i parë në grup i strukturuar. Jesse që i krev bish, të sfilirën propotencën ti. Po thu laju është plajën. Ka shanku vetë, ka thënë së shë drejtë, vje kukën e më Po thu shaju, laju. Kështu të mund, thotë. Mu jam shefja, që të sova këtë sa vashë. Po thu laju është plajën. Një shefe dy ditë, pas e ku të shkosh? Da shuje t'hidur për ketë kështë ndorë. Së se prisja për e nisit, jo për e gërë. Se he poshë, shokon e vetë, mos për he poshë t'ipe mua e gjithka. Kjo ishte shkëndija për të thënë atë që mendon realisht për një person, mendimi akumuluar të gjithë këtyre ditëve. Po ashtu dhe lojnë grup, po ta veshëre. Dhe për mua është çështje inferioriteti, kaq. Këtu çdo 3 minuta është komplet luhatje humorit, këtu janë çrregullim me marrë. Jo, duhet me aprovu atë gjithë, duhet me aprovu. Të... Në mi mi rejtë. Me tregu që të bën pushteti, si të transformon. Ta njësim diskutimin me Didea. E shikon Didea që nuk ka qenë e gjitha e mbushur me emocione dhe përjetime të bukura vetëm si eksperiencë. Si? E shikon që nuk ka qenë dhe aq e bukur si eksperiencë. Ka pasur dhe momente... Jo, unë kam qenë prezente në treqerekun e situatave që ka ndodhur. Pa tjetër, prandaj dhe unë e sova si ndodhi në vëmendje që ta flasim e ta diskutojmë të gjithën. Pa tjetër. Në gjithë larmishmërinë e saj. Sigurisht. Do të flasim pak edhe me Florin, sepse Flori ishte iniciatori i një debati që ai e nisi si provokim, por që u përshkallëzua. Flori, më pas do të flasë Jesse dhe Baby G. Është e vërtet, në fakt, unë isha prezent në momentin kër nisi Sherry mes Sherry. Dhe më thënë diskutimi mes Jesse-t edhe Baby G-s. Përdo? Po marë momentin vetëm kër... Baby G për plasit derë. Do më thënë, këtu e mbaj mënë si biset të kem kapur. Dhe ndoqen nga pas, mi dinë që që ka ndodhur, dhe marrë vesh që Jesse donte të ulej e para për të bërë thonjt, nërko që Baby G e kishte me kaj shumë qef. Dhe në fakt, unë jam kryesisht për barazin, për të respektuar gjëre dhe për të marrë vesh me njëri tjetrin, për diri sa jemi 16 personaje që nuk njemi me njëri tjetrin, dhe duhet të merremi vesh.
përgjithsisht merremi vesh me njëri tjetrin dhe duhet më marr vesh ndonjëherë dhe e bër kështu taksative që unë do ulem me para pa dhënë asnjë arsye, nuk merdhi as pak mirë dhe me kasten, po themi, nxita Baby Jean që të kërkonte drejtën e saj dhe të ulej. Dhe ky ishte një lloj, le të themi, provokimi që unë desha të kuptoja se si do merrte kjo situatë. Nuk ishte shumë serioze për thënë që çfarë provokove kështu dhe çfarë bëre. Dhe pastaj shkoi si shkoi, por më kthye kundra sepse Ditea mendoi që realisht e kisha me Ditean për t'i prishur punë, por s'kisha lidhje fare me Ditean si kryefermere. Doja thjesht të shihja dy goca se si merren vesh për radhën tek thonjt. Paralizuar kjo me një situatë që ne mund ndodhemi jashtë, ku nuk kemi kamera, ku nuk na shikon njëri, se si mund të merremi vesh për radhën në supermarket. Dhe mendoj që duhet t'japim shembull her pas here të mirë për të shmangur, le të themi, edhe ato situatat që nuk janë të pëlqyera ndonjëherë nga publiku. Kjo ishte gjithë. Tori ti vërtet se kishe me Ditean, po njeriu që ju cënua autoriteti ishte pikërisht Ditea dhe që përfundoi në lot ishte po ajo. Po, më erdhi keq, në fakt, edhe i kërkova falje për pjesën që më takon, por ishte një situatë keq kuptuar. Nuk, domethënë, edhe Ditea u vund në pozitë për ta menaxhuar këtë situatë, sigurisht se ka pritur prej meje, duke qenë se kemi një raport shumë të mirë me njëri tjetrin brenda fermës, por unë u përpoqja të argumentoj, nuk shkova ti flas kur ishte e mërzitur, e evitova. E lasht të qetësoj, i thashë mos premto kur je e lumtur dhe e mërzitur kur gjëra që nuk mund t'i mbash, sepse kur jemi mërzitur nuk duhet premtojmë kur që zot flasmë me gojë kështu e andi po se. Po, arriti derisa nuk i flasmë Florit me gojë. Po, u morëm vesh shkollaje dhe ja ku jemi sot. Ju flisni kështu apo? Dërgoj një provokim në dukje i parëndësishëm, solli dy rezultate krejtësisht të ndryshme për Jesin dhe për Baby Jean. Alba, përshëndetje njerëz, përshëndetje Jesi. Po sa filluam Jesi? Kemi ko para. Jo, po nga që jam mësuar të flasë dhe të sot kam vendosur të ripak më qetë. Dua të korrigjoj Florin në një gjë. Unë nuk duhet ulesha e para, sepse unë s'kam kompetenca të zjedh. Ulem apo jo e para, ishte Ditea që vendosi që unë t'ulesha e para bashkë me Marianën, e para. E dyta, unë pa tjetër që për mua s'kishte as një lojë rëndësie nëse ulesha apo jo e para, se këto gjëra, këto çështjen e egos nuk e kam... Edhe nuk është se kam një pasion të madh të bëj thonjt në ferma Vipse në fund ditës, kam ardhur për gjëra tjera këtu. E treta, një nga arsyet kryesore që unë vendosa mos të reagoja, pavarësisht se e dallova dhe e nuhata dhe ja thash dhe Ditesë që Flori është duke bërë një lojë që të provokojë një lloj debati, unë s'isha dakord fare me atë që bëri Flori. Dhe u habita shumë që e bëri dhe arsyeja që unë, një nga arsyet kryesore që unë u tërhoqja, ishte sepse nuk doja që të dëmtoja eksperiencën që Ditea e kishte për herë të parë si kryefermere. Kështu që jam shumë e lumtur që bëra zgjedhjen e duhur dhe nga unë kurse si, në asnjë moment nuk do ketë vendime egoje, por gjitha këto vendime do jenë të bazuara në gjëra pak më të mëdhaja se sa të bërurit thonjtë e para, edhe pse thonjtë e mi, gocat e dinë të gjitha shumë mirë, kanë qenë copë të bëra gjakë, dhe unë nuk kam thënë asnjë fjalë sepse ulë pjatën në poezike radhën e thonjve për lidhje. Dhe nuk çalon gomari nga veshët, por po e them një herë që nuk ishte vendimi im, ishte Ditea, si kur e fermere që vendosi. Florti nuk isha aty. Një sekond. Jo, nuk isha aty, po them, kur ti evitove këtë shenjë, ty nuk të erdhi turp kur i morë pjatën e bukës tjetër. Flor, po pse po e kalon bisedën shumë? Ditea, do doja që të dëgjoja edhe gabimin e Baby Jeans. Ma falë oral se nuk të dëgjoj. Po, ju lutem, më dëgjoni pak. Do doja që të gjoja edhe këndvështrimin e Baby Jeans në lidhje me këtë situatë, dhe më pas një përmbyllje nga vetë Ditea, që ishte dhe kryefjala e këtij diskutimi. Baby G, ndryshe nga Jesi, ti nuk e kuptove që ky ishte një provokim, dhe zgjodhe të sfidoj autoritetin e Diteas, dhe eskalove situatën më largë. Jo, unë e kam ditë është provokim, ama e kam pëlqyë provokim, se unë e ika atje për me bë thajt, edhe e lash, edhe shkova të guzhim, fillova me punu prap. Edhe ma pëlqeve provokim, a di qa, këtë nuk ma fusin kur e para, so vetë ka me vendosë, kur du me bë diqka, vetë ka me vendosë, e bëna, jam e lumë tur edhe kaqë. Se s'ka me prit prej njërë, zaj këpton me fut e para, ose e dyta, une kur du me bë diqka, e bëj, edhe e kam bë, so falim dirit Flori, se une e durzova për pak, edhe ma pëlqen që vërtet, kur du diqka, du është me shku edhe me marë, jo me prit, dikush tjetër me të fut e para, ose e dyta, ose e treta. Se që shtu ngella e fundit.
Po jo mi BBG se nuk është puna ashtu. Finalizoje ditëja, finalizoje tani se... Tani në disa gjëra u pëlqen apo jo juve, në momentin që ka një kryefermer, supozohet që autoritetin e tyre mos a bëni dysh. Jo, shiko, kjo nuk ishte fare lidhje me autoritetin e kryefermerit, ishte thjesht kur vajzat erdhën në dhomë qëlloi Mariana dhe Jessica, sepse po bënin punën e, do me thëmë, po pastronin dhomën. Dhe vajzat po bënin postacionin gati dhe unë i thash, vazhdoni ju të dyja me që jeni këtu dhe pasaj djem pjesa tjetër. Nuk ishte lidhje fare me vendosurit një rend se kush do i bën të thonjt. Kupton, rastisën dy gocat që ishin mund të rastisë edhe Gloria për shembull me Artemisën, kush do që t'ishte, ishte thjesht për kollajllëk, le të themi, se sa për të vendosur një rend kronologjik të renditjes së vajzave. Unë thjesht nuk më erdhi mirë sepse ajo ishte një gjë realisht për qef dhe duke qenë që ne gocat kishim ditë që diskutonim këtë pjesën e trajtimit të thonjve të tjerë e tjerë, unë kisha menduar dhe diçka për çunat, po që nuk realizua, dhe thash, ok, në rregull, pse mos ta ndaj këtë mundësi që më jepet mua, duke qenë që jam kryefermere, ta ndaj me të gjitha gocat. Dhe kur u kthye situata në një sherr, prandaj u mërzita dhe u preka se thash, më fal, po bëj një gjë të, po përpiqem të bëj një gjë të mirë dhe kthehet në një debat idiot për po jo, shumë mirë ma bën, po... Dhe kështu ishte, kjo ishte e gjithë situata. Ata gjëra që ndoshta nga nxitimi dhe nga paragjykimi që i bëjmë njerëzve, hidhemi me kokë. Kryetari ndihmoi gocat me thonjt. Pavarësisht sa e lënduar janë. Ishte marrë ato zonjat që bëjnë thonjt, ishte marrë te shtëpia e kryefermerit. Kishte bërë të parat një herë të tuat, pastaj kishte bërë të çilit. Dhe kë mendoj ti, thrisje me radhë, pastaj një nga një të vinin të bënin aty. Me rëndësi është që gjithë secili prej jush është qartësuar në lidhje me këtë situatë, sepse kemi të tjera gjëra për diskutuar. Flasim pak për shembull për atë shtrimin e tavolinës me nerva. E rëndësishme është që situata u zgjidh. Po. E rëndësishme është që situata u zgjidh dhe që jo vetëm ne gocat, po dhe çunat vën trajtim për thonjt, kështu që besoj se jemi të gjithë fresh. Dhe mund t'ja ngulim thonjt njëri tjetrit tani. Tani më. Po dalim më duket, po dalim nga kuptimet figurative me këtë që the.